Përshëndetje të dashur maturant dhe prindër. Në këto momente të rëndësishme të vendosjes të vendimarrjes suaj, do doja që t'ju përmendja të shpjegoj disa gjëra rreth Kolegjit Universitar Bedër. Do doja që të përmendja tre pika të rëndësishme. E para është cilësia e stafit akademik dhe administrativ që Kolegji Universitar Bedër zotron. E dyta është mundësimi nga afër i praktikave apo internshipeve të ndryshme dhe e treta është mbështetja me bursa që ne u bëjmë studentëve tanë. Nëse do thoja diçka më tepër në lidhje me internshipet dhe praktikat, Kolegji Universitar Bedër i mundëson studentëve praktika apo internshipe që në vitin e parë, në bachelor për gjatë 3 viteve, patjetër duke i mundësuar këto edhe gjatë periudhës së verës për me internshipe më të zgjatura, një rëndësi të madhe kanë sepse prezenca prania në internshipe i mundëson një komunikim shumë të afërt me kompaninë dhe institucionet e ndryshme, të cilat shpesh kanë rezultuar edhe me lidhje të kontratave të punës që momentin që ata janë studentë. Ndërsa nëse flasim për aspektin e tretë, që është një pikë shumë e fortë të Kolegjit Universitar Bedër, është mbështetja me bursa që ne u bëm studentëve tan, në radhë parë është bursa ekselencës, duke bazuar në rezultatet e shkollës mesme që ju keni. Një bursë tjetër është bursa e talentit për studentët cilët zotrojnë talentet e veçanta. Një kategori tjetër bursash është bursa sociale për studentët cilët kanë dëshirë të studiojnë, por kanë pamundësi ekonomike apo familjare. Ne mundohemi që t'i mbështesim me këto bursa të veçanta, të cilat janë bursat sociale. Doja t'ju përmendja edhe dy projekte të rëndësishme, është projekti POSIP dhe Merit Based Scholarship. Projekti POSIP konsiston në një bashkëpunim që Kolegji Universitar Bedër ka me kompanitë të ndryshme, të cilët përgjatë periudhës së studimeve i ofrojnë studentëve të përzgjedhur në këtë projekt praktika që në vitin e parë, dhe këto praktika janë të paguara. Ndërsa Merit Based Scholarship, në kuadrë të bashkëpunimit që ne kemi me donator të huaj, i mundësojmë një mbështetje të det për drejt studentëve për tarifën e plotë të studimit për gjatë 3 viteve bachelor, i mundësojmë një mbështetje ekstra për akomodim transport, e cila në fakt është drejt për drejt një mbështetje financiare me vlerë 100 euro në muaj për 10 muaj të vitit akademik, dhe trajnime seminare të ndryshme të cilat zhvillohen në ambientet e Kolegjit Universitar Bedër, në Shqipëri dhe jashtë saj. Ju uroj suksese dhe ju mirëpresim në Kolegjin Universitar Bedër.